Gjirokastra njihet tashmë edhe si qyteti i lindjes së shkrimtarit Stamat Ismail Kadare. Pas pak ditësh është ditëlindja e tij dhe sigurisht që Gjirokastra feston gjithmonë dhe bën aktivitete. A janë planifikuar aktivitete për të festuar ditëlindjen e Ismail Kadares apo cilat janë disa nga aktivitetet që kanë planifikuar muzete shumëta të Gjirokastrës? Po, aktualisht Bashkia e Gjirokastrës ka filluar organizimin aktiviteteve të ndryshme prej ditëve të para të këtij viti, të cilat ne kemi pasqyruar në kronikat që kemi transmetuar. Ndërkohë, javën e ardhshme kemi 87 vjetorin e lindjes së shkrimtarit Ismail Kadare dhe përgjatë gjithë kësaj jave Bashkia e Gjirokastrës në bashkëpunim me institucione të tjera publike ka ideuar organizimin e një sër aktivitetesh në logon 87 vjet Kadare. Kuptohet qendra e këtyre aktiviteteve do jetë Muzeu Kadare pra shtëpia e lindjes së Ismail Kadares, ku do të organizohen promovime të botimeve të tij në vite, çelit ekspozitave me librat e tij në vite, ekspozita fotografike, ekspozit pikture, promovim të veprimtarisë së Kadares dhe jetës së tij, aq më tepër të lidhur me qytetin e Gjirokastrës. Ndërkohë aktivitete janë planifikuar të zhvillohen edhe nga biblioteka publike këtu në Gjirokastër Apostol Meksi, pra nga biblioteka e qytetit, gjithmonë për sa i përket promovimit të krijimtarisë së Kadares. Kuptohet që këto aktiviteteve nuk do t'i mungojnë dhe mbresat e talenteve të reja dhe artistëve të rinj të qendrës kulturore të fëmijëve Fatu Berberi, të cilët kanë ideuar organizimin e një programi aktivitetesh në lidhje me këngë, recitime, pjesë letrare nga krijimtaria e Kadares, pra montazhe muziko-letrare, çeljet e ekspozitës Vargje në Telajo, Kadarea në Telajo, e cila është impresionuese për sa i përket të mbresave që kanë fëmijët dhe të rinj nga vepra e Kadares, pra tashmë edhe këtë 87 vjetor, Gjirokastra, qyteti i Gurt, vendvite e Kadares, do promovoj jetën dhe krijimtarinë e shkrimtarit dhe gjeniu tonë të letrave shqipe.